rikthyer tashmë në studio më është bashkuar zonja Elisa Spiropali, Ministre e Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Zonja Spiropali. E kishim planifikuar më herët, në fakt ishte kjo konferencë për shtype presidentit të Republikës që doli drejt për së drejti nga takimi me ambasadorën amerikane Yuri Kim. Ka shumë çështje që vazhdojnë të jenë në diskutim, reforma zgjedhore duket se ka marrë një kthes të papritur. Spari doja një koment për këtë. Ne të gjitha kthesat, koncesionet dhe vullnetin ton të mirë për ta kryer më në fund një reformë zgjedhore sipas rekomandimeve të ODIHR e kemi dhënë që në krye të herës. Për ne nuk ka patur asnjë dilemë dhe asnjë kusht. Të hapur për të diskutuar dhe jo vetëm kaq, por për ta çuar më tej këtë bashkëpunim, pra në qoftë se kushtet e Bashkimit Evropian apo të Këshillit të nxitura edhe nga Bundestagu, që më anë të tij ishte i cytur nga Partia Demokratike këtu për ta vendosur reformën zgjedhore, që normalisht duhet ishte një çështje e brendshme në kalendarin e diskutimeve dhe kushteve për çeljen e negociatave, kemi qenë të qartë që përveç diskutimit formal me Partinë Demokratike dhe me LSI-n apo me opozitën jashtëparlamentare, ti kemi dhe në tryezë dhe madje të ruajmë një vend në tryezë dhe të mos e votojmë reformën zgjedhore pa konsensusin e tyre. Pra ka qenë vendosmëria jonë për t'i përfshirë. Në fakt, ne mund të kishim bërë ndryshimet, mund të kishim kaluar reformën edhe në dhjetor, me votat e opozitës parlamentare, me apo pa votat e tyre në kuptimin e debatit parlamentar, po të paktën ta kishim shtruar në parlament, sepse kërkesa e BE-s ishte e thjeshtë. Një reformë zgjedhore të kalojë në parlament, pikërisht për të shmangur mekanizmat e tjerë bllokues që mund të lindin rrugës. Dhe na rezulton që... Është kaq e thjeshtë kërkesa e Brukselit, por edhe Bundestagut, një reformë zgjedhore për të kaluar në parlament, zonja Spiropali, apo është një reformë zgjedhore që konsiderohet të bëhet garant për një proces të pastër zgjedhor? Patjetër, garant për një proces të pastër, për të rritur nivelin e përfaqësimit në të gjitha nivelet, në komisione, në numërim, po dhe për ta depolitizuar procesin e administrimit zgjedhor dhe numërimit votave. Jemi ndoshta i vetmi vend i mbetur në Europë ku administrimi zgjedhor bëhet nga partitë politike. Duhet heqim dorë nga ky privilegj. Por dhe nga kjo sherrnai që lind sa herë ne përballemi me votën e shqiptarëve. Besoj janë proverbiale pamjet ku rrim me ditë të tëra me komisionerët tanë politik, të cilët herë më një krah e herë më krahun tjetër pengojnë procesin zgjedhor dhe numërimin. Kërkohet depolitizimi plot, por një çast vetëm parantezë të administratës publike. Dhe kjo është pikpyetja dhe dyshimi i madh që ngre opozita. Nuk besoj se ka pikpyetje më në këtë pikë, po për parantezën e marrëdhënieve tona me Bashkimin Evropian, në fakt ne duhet jemi të gjithë kokulur dhe të turpëruar për faktin që klasa jonë politike në tërësi ka ende nevojë për kujdestar, për të ulur, për të folur shqip, për të debatuar mbi rregullat e lojës dhe për të dhënë një zgjidhje. Dhe jemi shumë mirënjohës në drejtën edhe ambasadorëve këtu të Shtetet Bashkuara të Amerikës, të BE-s, që nuk na kanë lënë kur vetëm në pika kyçe të vendimarrjeve politike dhe në kthesat tona të papritura, por ne shpresonim që kishte ardhur koha më në fund e një maturimi, opozita shqiptare të dilte nga strofulla ku ka hyrë, pa kuptimisht dhe të ulej në tryezë për të përcaktuar rregullat e lojës. I kemi bërë të gjitha, nuk kemi bërë diçka politike për të arritur këtë lloj maturimi të politikës shqiptare. Çfarë keni bërë në gjithë këto vite? Unë mund t'ju rendis të gjitha koncesionet që të paktën ne si ruling party, si shta ambasadoria, pra si një forcë në pushtet, si majoranca e këtij vendi kemi bërë. Ne kemi nisur debatin për reformën zgjedhore që më 2017, pra pas zgjedhjeve të qershorit. Kemi dhënë të gjitha garancit që qoftë edhe për vjega të ndryshme apo arsye që opozita nxjerr për mos uljen në tryezë, si për shembull numërimi elektronik apo administrimi elektronik i zgjedhjeve, të jepnim dakordsinë ton, kemi pritur për draftin e tyre. Kemi krijuar një tryezë bipartiake praktikisht,
si fillim me 2 bashkëkryetarë në kuvend, më pas opozita braktisi kuvendin, ne gjithsesi nuk ju ndam opozitës për t'i bërë ata pjesë të kësaj tryeze, edhe pse kishim një opozitë të re jashtëparlamentare, dhe ndoshta të them të drejtën edhe pak në të drejtën e opozitës parlamentare kemi shkelur në këtë pikë, sepse ju takonte atyre më shumë se kujdo patjetër të ishin pjesë e këtyre diskutimeve dhe pse jo dhe të impononin vullnetin e tyre. Në fundit janë votat e tyre që do ta nxjerrin në breg reformën zgjedhore. Pse nuk e bët? Po, pse nuk u dha të drejtën? Jo, patjetër, jemi dhe në diskutim me opozitën parlamentare, patjetër, po ne gjykuam që ishte domosdoshmëri në atë kohë për të gjetur një konsensus më të gjerë, sepse drejt që e mori ka ardhur koha që në Shqipëri partitë politike patjetër të luftojnë për pushtet sa herë të duan, si të duan me të gjitha mjetet që i gjykojnë të arsyeshme përveç dhunës, por ama kur vjen bie fjala për rregullat e lojës dhe për interesin kombëtar mbi të gjitha, sepse ky është një nga kushtet për integrimin tonë në BE, ne të biem dakord dhe të gjejmë gjuhën. Në pikën që jemi, meqense ju keni lëshuar shumë. Çështja është më e thellë. Okej. Meqense ju keni lëshuar shumë, pakën pretendoni edhe zotin Rama dëgjova atje që tha ne kemi dhënë shumë, kemi dhënë çfarë duan ata edhe të tjerë. Çfarë ju kushton të pranoni edhe këtë formulë që propozon opozita për administrimin zgjedhor? Nuk besoj se në pikën që jemi është ky ngërçi i mbetur. Pra, ju kujtoj që janë bërë negociata të vazhdueshme me ndërmjetësimin me orë të tëra që po t'i mbledhësh bashkë mund të bëjnë ditë të ambasadorëve, është dakordsuar për një draft përfundimtar, edhe me Odirin me cilën kemi qenë në komunikim vazhdueshëm, po tani edhe me ambasadorin amerikane, edhe me ambasadorin e BE-s, drafti është aty dhe s'dua të perifrazoj, po topi është në fushën tjetër. Pra presim një përgjigje nga Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, a do bëhet pjesë e zgjidhjes dhe a do i mundsoj Shqipërisë të ketë një reformë zgjedhore konsensuale, apo do tërhiqet sërish në... Nuk do tërhiqet. Më falë, në sjetullën e babait të tij politik. Dhe në këtë pikë... Sepse këtë nuk e dim, domethënë, ky është aludim pastaj se kush është babai politik. Unë kam ardhur këtu për të dhënë opinionet e mia politike. Okej, ju besoni akoma që... Unë nuk jam OSBE Odiri. Ju besoni akoma që Sali Berisha po bën pjesën e opozitës në këtë reformë. Unë mendoj se kjo është pika ku Lulzim Basha duhet të ndaj njëherë mirë, kryetari i opozitës duhet të ndaj njëherë mirë, a është Lulzim Basha apo është Masha Basha. Pra, a është një mash në dorën e Sali Berishës, apo është një lider autonom i cili ka vendimarrje të plot mbi partinë e tij. Është majoranca e gatshme të vijojë kryezën në rast se Basha e kërkon një gjë të tillë? Këto janë punë të tyre. Puna jonë e përbashkët është që patjetër në tryeztat me ndërmjetësimin e kujt? Me ndërmjetësimin e ambasadës amerikane, a jemi të gatshëm të ulemi në tryezë? Brukselit e të tërë, jo, nuk më kuptuat pyetjen. Në rast se zoti Basha do të vi sot dhe do të thojë, ne duhet të riulemi dhe të rinegociojmë të paktën një pikë atë të administrimit zgjedhor. Ju jeni të gatshëm të vazhdoni bisedimet, apo do merrni atë draftin tashmë të printuar dhe do thoni ky është, po deshe firmosa dhe po deshe jo? Ka një kohë për të folur, ka një kohë për të vepruar. Ne e kemi shpenzuar të gjithë kohën tonë. Durimi ynë ka qenë i pafundëm, por ka ardhur në një pikë edhe për arsye të kohës që ne duhet të marrim vendim. Lulzim Basha e ka përpara draftin, ka pasur të gjithë kohën e mundshme për ta parë. Administrimi zgjedhor, ne kemi dhënë koncesionet e nevojshme që edhe të kemi një depolitizim të administrimit zgjedhor nga fundi në maj, por edhe të kemi mundësi që si partitë politike të mund të regjistrojmë njerëz për të qenë pjesë e administrimit zgjedhor, por ne nuk heqim dorë nga nevoja absolute për ta depolitizuar sistemin e administrimit, për të patur një sistem me rotacion, me njerëz profesionistë që i përgjigjen vetëm ligjit, jo telefonave të deputetëve, të kryetarëve të partive, kushdo qofshin këta. Për këtë kemi jo vetëm dakordsinë e ndërkombëtarëve, por edhe shtysën e ndërgjegjes tonë për t'i dhënë më në fund vendit një proces normal zgjedhjesh. Kaq e thjeshtë është dhe në rast se Basha
dhe opozita nuk e pranojnë këtë dhe këmbgullin në formulën e tyre, atë që ata propozojnë. Do të vepronin në mënyrë të njëanshme me miratimin e reformës parlament, çfarë do të ndodhë? Më vjen keq t'ju a them, po në këtë pikë nuk janë ata që i vendosin rregullat, nuk mund të marrin peng reformën zgjedhore. Ne do ta kalojmë patjetër, do ta diskutojmë, do ta kalojmë reformën zgjedhore në parlament dhe ne do përmbushim detyrimin ton përpara Bashkimit Evropian dhe partnerëve tanë. Ky është detyrimi jon, kjo është përgjegjësia jon, është vullneti ynë. Në rast se Lulzim Basha do të luaj ngushtë në partinë e tij, është lider i pamundur dhe është lider që nuk mund të plotësoj pritshmëritë e popullit opozitar, ky nuk është problemi ynë, ky është problemi i tij dhe i partisë që ai drejton. Ne falenderojmë patjetër. Pra do ta kalonin parlament në rast se Basha nuk nënshtrohet në thonjza? Që ta kemi të prerë? Kjo nuk ka të bëjë me nënshtrimin. Basha duhet të çlirohet, në fakt duhet të emancipohet nga dhuna e kryetarit të vërtet të Partisë Demokratike në këtë pikë. Keni ju votat në parlament, zonja Spiropali, po të kemi parasysh se opozita e re parlamentare ka vënë sa kushte për të dhënë votën e saj dhe është drejtuar dhe ambasadës amerikane me i letër ditën e djeshme? Patjetër, dhe ata janë në drejtën e tyre, kanë pretendimet e tyre, kanë vizionin e tyre mbi si e duan reformën, por për sa i përket ndryshimeve që kanë të bëjnë vetëm me rekomandimet e Odirit, besoj kemi një dakordsi sepse ato janë e zeza në të bardhë. Dhe është e dukshme tashmë dhe e njohur për të gjithë që kjo nuk është më çështje e vjegave që opozita jashtëparlamentare gjen për të kapur dhe për ta sabotuar reformën. Kjo është çështje shumë e thellë. Ka të bëjë me vendosjen e rregullave të barabarta të lojës, ka të bëjë me integrimin ton evropian, cilin kanë treguar në vazhdim fatkeqësisht që gjejnë mënyra për ta penguar dhe është data për të diskutuar Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Dhe me sa duket, në rast se nuk arrihet miratimi i reformës përpara kësaj date, çfarë kostosh marrim? Sepse është vendimi që do merret lidhet me kornizimin tashmë të mënyrës se si do të veprohet për negociatat, apo jo? Po dhe, po ta vini re, ata që bërtasin më shumti për Europën së jashtmi, janë ata që luten së brendshmi, që problemet me Europën të mos shtërrin. Pra të gjejnë arsye të vazhdueshme dhe të pakuptimta për të penguar rrugën tonë europiane. Është shumë e thjeshtë. Evropë do të thotë drejtësi, i druen. Evropë do të thotë ligj jo ma ligj. Po ju i drueni zonja Spiropali? Evropë do të thotë që të marrësh pjesë në procese ku partitë politike dhe liderët politik nuk janë zotër. Okej, po ju i drueni zonja Spiropali, se mëkatarët e kësaj politike nuk janë vetëm të opozitës. Jo, nuk them që jemi të gjithë ëngjëj dhe ata janë gjithë djaj, po them diçka tjetër që ne kemi kuptuar dhe kemi dëshmuar që kemi vullnetin politik për ta kapërcyer këtë ngërç të vështirë, spaku me drejtësinë dhe me rrugën tonë evropiane. Kemi dëshmuar që ditën e parë në zyrë ishte Partia Socialiste ajo që ndërmori reformën në drejtësi, një reformë e cila nuk ka patur pak kundërshtar. Të gjitha këto shenjat që ju shihni, ishte një reformë imponuar nga Washingtoni dhe Brukseli, zonja Spiropali, cila do parti do ta bënte sepse ishte imponuar, kështu duhet ta pranojmë. Ishte investim. Apo nga një anë na akuzojnë që ne e kemi patur në programin ton elektoral reformën drejtësi dhe është produkti yni nga fillimi në fund dhe në anë tjetër thonë që është produkti Shtetet Bashkuara. Ka përkuar vullneti jon, interesi ynë, programi ynë, qëllimi ynë për t'i dhënë Shqipërisë një sistem drejtësie, me patjetër me interesin Amerikan apo të Bashkimit Evropian për të patur një Shqipëri në Bashkimin Evropian dhe të fortë. Këta po i bien ndesh interesave geopolitike të edhe që bashkuara në rajon e Ballkanit. Presidenti Meta përsërit datën 8 qershor si një datë shumë të rëndësishme. Na ndajnë vetëm 3 ditë. Në fakt, çfarë do të bëni me reformën zgjedhore në rast se mungon përgjigjja nga ana e opozitës? Do të nxitoni ta miratoni që kur të bëhet takimi i radhës, Shqipëria të shkojë me një reformë të miratuar në Bruksel?
nuk nëzitojnë, do e bëjmë në kohën e dur, si pas afateve kemi prezentuar edhe Komisionit Evropian, edhe Këshillit. Pa tjetër, Shqipëria nuk mund humbi më shumë kohë dhe nuk mundet që dështimin e opozitës ne t'ja faturojmë shqiptarve. Leta mbaj dhe besoj edhe mesazhi i ambasadores amerikane dhe i partnerëve tjerë ishte i qartë, tani ata të zgjedhin. Ka një marrëveshje shumë të mirë, e bërë me shumë kujdes, nuk ka aty asnjë arsye për të kundërshtuar, kemi rënë dakord shumë herë për ato pika, Odiri ka dhënë dakordsinë e plot, që është në fakt autoriteti më i lartë teknik për të vlerësuar një reform, jemi në pikën kur Lulzim Basha, siç e thash, duhet të zgjedhë babajn apo Europën. Zyrën Sperpali, duhet ndalim në një tjetër çështje që ka tronditur opinionin, padyshim e keni ndjekur dhe ju me shumë vëmendje, ngjarjen që ndodhi me një vajzë vetëm 15 vjeç, që unë vetë e konsideroj një fëmijë, normalisht. Është një fëmijë. Një vajzë 15 vjeç është një fëmijë. Në fakt ngjarja ka ndodhur më herët. Kur ka rreth një vit që ajo ishte edhe më e edhe më e vogël akoma, dhe është padyshim shumë trondit. Se ka patur edhe një marshim proteste ditën e djeshme që na gëzoi të gjithëve, sepse më në fund pam një lloj reagimi do duhet të ishin më të shpeshta. Por në këto ditë kur diskutohet kjo çështje, një gjykat merr vendimin për të liruar nga burgu 7 djem, të cilët kryen të njëjtën gjë, pavarësisht se ishin në moshë më të mitur, me një bashkëmoshatare e tyre në Kavaj. Ju keni qenë në banesën e asaj vajze, keni bërë atë që zoti Rama Dianat e moj, publikimin e familjarëve e gjithçka tjetër, që e konsideroj dhunë më vetëm, madje më të rëndë zoti Rama ditën e djeshme, por doja të pyesja çfarë bëhet sot me këtë vajzën? Se thatë që do ta ndiqnit me vazhdimsi, e keni ndjekur në vazhdimsi? Unë kam komunikim të vazhdueshëm me ta, me familjarët, vetëm pardje fola me gjyshin e saj, por nuk dua të jap në këtë studio asnjë detaj as për situatën e vajzës, e cila është në fakt një vajzë tmerrsisht e zgjuar, dhe më gëzoi që gjyshi i saj më informoi se ajo po shkon shumë mirë me mësime, me gjuhë e huaja e tjerë, por kjo është një çështje tjetër. Nuk do jap asnjë detaj nga gjyqi, nuk dua të komentoj mbi rastin konkret, por dua t'ju them se në sistemin gjyqësor shqiptar ka një padrejtësi sistemike. Jo për rastin konkret, sepse di që disa të mitur janë liruar, disa të tjerë që ishin moshmadhore, po kryejnë dënimin sipas procedurave, po nuk dua të komentoj as për ta, por ajo që është thelbi i këtij rasti është që në sistemin e drejtësisë, dhe unë e them pa asnjë rezervë, ka një padrejtësi sistemike që buron shpesh edhe nga mentaliteti patriarkal. Po të shihni se si janë dënuar burrat që kanë vrarë gratë e tyre, dhe si janë dënuar gratë të cilat kanë vrarë burrat edhe për vetmbrojtje, apo si dënohen burrat të cilët abuzojnë apo përdhunojnë, qoftë mitur apo gratë të tjera. Kjo përcaktohet në ligj dhe ligjet i miraton parlamenti, zonja Sperpali. Jo, nuk përcaktohet vetëm në ligj, përcaktohet edhe nga rrethana të tjera lehtësuese, çështje të tjera, të cilat në një ndikim ekstrem patriarkal bëjnë me faj gruan. Po nuk është në ç'më mënyrë e keni mbrojtur ju, meqense u angazhuat dhe shteti shqiptar vajzën. Çfarë është bërë për këtë vajzë? Unë mund t'ju rendis. Ku është ajo tani? Është në shkollë, si të gjithë. Është aty ku ishte, në të njëjtën banesë, në të njëjtin qytet, apo jo? Si të gjithë fëmijët e tjerë, është në kujdesin e vazhdueshëm të Ministrisë së Arsimit, është në kujdesin e vazhdueshëm të Ministrisë Mbrojtjes Sociale dhe Shëndetësisë, me psikologë të tjerë, pra të gjitha protokollet e nevojshme janë ndjekur për këtë rast, po ju lutem mos të fokusohemi te ky rast, sepse sa herë që ne i kthejmë të gjithë projektorët në një rast të vetëm, ne humbim kontekstin e madh. Dhe konteksti është që po, ka nevojë edhe në kodin penal për disa përmirësime. Konkretisht, për shembull, seksioni 6 i kodit penal, që po rishikohet në kuadër të një rishikimi tërësor të kodit penal nga majoranca, parashikon krimet seksuale. Në nenin 100 dhe në nenin 101 të kodit penal, parashikohen krimet e dhunës ndaj të miturve apo
kryen e marrëdhënieve seksuale me dhunë, me të mitur e të tjerë. Aty parashikohet për shembull, jo më pak se 25 vjet dënim kur kryen marrëdhënie me të mitur, me dhunë pa dëshirë, kur janë nën 14 vjeç. Nga 14 deri në 18 parashikohet në mos gaboj nga 10 deri në 20. Pra, gjykata ka mundësinë që ta dënojë një kriminal të tillë nga 10 deri në 20 vjet. Personalisht do propozoj në ndryshimet e kodit penal, po jam e sigurt që edhe gratë e tjera e kanë të ndeshmëri në parlament, po ashtu dhe Ministri e Drejtësisë, që të bëhet jo më pak se 20 vjet. Ashtu si që është në kodin penal neni 100, jo më pak se 25 vjet, të ndryshohet dhe ky nen dhe të bëhet jo më pak se 20 vjet. Pra mos t'i jepet asnjë shans gjykatës, dhe nuk po them që të gjithë gjykatësit janë të papërgjegjshëm apo janë paragjykues, po mund të ketë të tillë që të mund të mos çedojnë në dënimin maksimal. Pra, rregulli duhet të jetë pedofilët dhe abuzuesit duhet të dënohen maksimalisht me burg. Jo të kenë mundësi për gjykim të shkurtuar, duhet hiqet mundësia e pedofilëve për të patur gjykim të shkurtuar. Mendoj se ne duhet të aplikojmë nene të kodit penal të Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket pedofilisë. Pedofilët duhet të dënohen, emrat e tyre duhet të publikohen, edhe në rast kur ata e kryejnë dënimin dhe dalin, duhet ta kenë të shkruar në të gjitha rekordet që këta janë të dënuar për pedofili, emrat e tyre duhet të jenë publike të tjerë. Pra duhet të jetë stigma, duhet të bjerë mbi abuzuesin. Stigma nuk mund të bjerë mbi viktimën. Por që ndodh shpesh me viktimën, relativizohet krimi, fillohet dhe krijohet një histori mbi viktimën. Abuzohet vajza dhe në media del gjithë historia e saj me detaje identifikuese, del dëshmia e saj në prokurori, që është një papërgjegjshmëri e jashtëzakonshme e prokurorisë shqiptare, që guxon të nxjerrë dëshmitë. Pse është gabuar kjo, zonja Spiropali, kur dhënia e historisë, publikimi i ngjarjes është më goditës për opinionin, i cili bëhet më ndëshkues për abuzuesin se sa mbajtja e fshet. Ose kalimi thjesht kemi një rast si statistik. Ajo vajzë nuk mund të jetë një statistik. E palishme të nxjerrësh detajet hetimit. Pra është e palishme që të marrësh dëshmi dhe për prokurorinë dhe për gjykatat po flas, pra për ta nxjerrë. Dhe është e papranueshme në një vend të qytetëruar që media të nxjerrë detaje të abuzimit. Në çdo vend Jo, nuk ndaj. Shihni lajme tek në Itali, në çdo rast kam punuar edhe tek dera e shtëpisë. Kam punuar në New York në një firmë ligjore, një vit pas përfundimit të shkollës, që merrej vetëm me raste të tilla. Foster care reform me fëmijët, pra kur merreshin nga prindërit dhe çoheshin në qendra rezidenciale të shtetit, dhe po ju them që ka raste abuzimi, por asnjëherë nuk përkthehet kjo në një telendi publike ku vajza coptohet, ku prindrit e saj coptohen. Ndi që vajza ti e coptuar, sepse vajzës gjithë opinioni ka dalë në krah dhe prindërve të saj. Ju mendoni një fëmijë i cili lexon të publikuara në media që nuk është e lejuar nga ligji, po ju them mirë, historinë e saj, me sa djemë e kanë publikuar, sa djemë e kanë abuzuar e të tjerë del publike. Kur emri i kësaj vajze ishte i shkruar cep më cep në muret e pallateve të zonës ku ajo jeton. Dhe policia i plotfuqishme i zonës, a ku di unë kush është aty, njësi administrative do tjerë, kalonte çdo ditë dhe shikonte. Kjo çfarë është? Unë jam vërtet shumë e kënaqur që ka një ndërgjegjësim të madh publik për sa i përket dhunës gjinore. Se kjo kryesisht është dhunë gjinore, ekstreme. Dhe shoh që opinioni publik ka filluar të zgjohet për sa i përket raporteve të pabarabarta mes burrit dhe gruas dhe mentalitetit patriarkal. Kjo më gëzon, të them të drejtën. Por ne të gjitha energjit duhet i përqendrojmë në vendin e dur. Konkretisht, patjetër, unë mendoj që autoritetet apo të rriturit, të cilët kanë ditur apo dinë rastet të tilla abuzimi dhe ja fshehin autoriteteve, duhet të konsiderohen bashkëpunëtor në krim. Por, zonja Spiropali, do duhet që këto autoritete së pari të japin besim dhe garanci që njerëzit marrin guximin të denoncojnë. Unë mendoj sepse ne kemi dhe këtë problem, apo jo? Patjetër. Madje kemi problemin më të thellë ende. Mendoj se shumë vajza nuk dalin përpara, nuk i thonë rastet e tyre të abuzimit, sepse nuk kanë besim. Jo, sepse mendojnë që një shoqëri e tërë do t'i
stigmatizoj. Dhe ato do bëhen në fund përgjegjëse. Emri tyre do lakohet, historitë tyre familjare do shpërndahen pa asnjë besim, po vetëm si topa për të goditur njëri tjetrin. Por nëse ndëshkimi jepet në mënyrën e dur për abuzuesit zonja Spiropali, nuk ndodh më kjo, apo jo? Patjetër, mendoj se është bërë një punë e mirë me forcimin e kodit penal. Nuk ka qenë kështu, ka qenë shumë më pak dënimi për krimet seksuale. Nga ana tjetër, sistemi i referimit në bashki nuk funksionon në të gjitha bashkitë, kemi nevojë të rrisim buxhetin, por ama është ndërtuar sistemi i referimit për këto raste. Psikologët në shkollë, Ministri i Arsimit është zotuar të dyfishohet numri i tyre dhe ne do rrisim buxhetin për psikologët në shkollë. Pra janë shumë hallka, familja ka një rol. Pra duhet ketë edhe një komunikim mes fëmijës dhe prindit. Pra nga edhe marrëdhënia patriarkale në familjen shqiptare shpesh ndikon që këto vajzat të druen. Po filtri punësimeve në institucionet e arsimit, zonja Spiropali? Po, por ju duhet ta dini që... Sepse zotëria, derisa nuk e di nëse mund ta quaj zotëri, kishte eksaktësisht 30 vjet në punë në atë shkollë. Atëherë, pra është një problem shumë i madh që shkon përtej emrimeve tani apo atëherë. Pra, ne kemi ndërtuar sistemin mësues për Shqipërinë, pra tani çdo mësues që hyn në sistem duhet patjetër të kalojë këtë portal, filtrat, intervistën etj, pra duhet të jetë profesionist. Më anë tjetër, rojet e shkollave punësohen nga pushteti lokal, të them të drejtën, por ky nuk ishte rasti. Patjetër duhet forcuar dhe filtri i kontrollit mbi të gjithë ata që kanë akses te fëmijët, qasje te fëmijët, kontakt me fëmijët. Por, po të shikosh statistikat, është fatkeqësi dhe të dridhet mishi kur i sheh. Unë jam vetë nëna e një vajze dhe po ju them që shumë prej rasteve të abuzimit ndodhin në rrethin e parë familjar. Pra, në ç'kuptim në rrethin e parë familjar? Në rrethin e parë familjar, njerëz të cilët janë të afërt me fëmijët. Fatkeqësisht ka dhe raste kur abuzon babai, kur kushëriri, kur shqetësimi. Këto janë raste të tjera. Jo, po është gjithrreth mësuesi, ndonjëherë siç ishte një rast i izoluar në Fier apo dikush tjetër, por që të fajsosh sistemin e arsimor për problemin është vetëm një mënyrë për t'u shmangur problemit të vërtet. Dhe cili është problemi vërtet sipas jush? Ju a thash, janë të gjitha janë shoqëria, qytetarët, si? Ju a thash, nga sistemi i drejtësisë, te mentaliteti patriarkal, patjetër edhe te hallkat e kontrollit, të gjitha bashk bëjnë të mundur një sistem të kontrolluar. Po ky sistem arsimor duhet të jetë i përgatitur të përballet me këtë që ju thoni, është shumë e thjeshtë, apo jo? Patjetër, ka përmirësim të vazhdueshëm. Nuk kemi delirant të mendojmë që të gjitha rastet gjithmonë do parandalohen, sepse nuk është e mundur kjo gjë askund fatkeqësisht, dhe kjo është dhe drama e madhe e krimeve. Po mos kishim krime, nuk do kishim kod penal, pra gjithmonë do ketë njerëz të cilët kafshërisht mundohen të shtypin, të shkelin dhe të abuzojnë me të tjerë. E rëndësishme është që këtyre t'ua bëjmë rrugën sa të vështirë të marrin dënimin maksimal, të ekspozohen publikisht, turpi dhe dënimi të bjerë mbi ta dhe kurse si mbi viktimën. Ne duhet jemi të gjithë me viktimat dhe rastet e denoncimeve të shtuara janë edhe një shenjë që tregojnë që shoqëria po zgjohet dhe numri i denoncimeve po rritet. Okej, mua më pëlqen kjo që ju sapo thatë dhe ne të gjithë duhet jemi ndërgjegjësuar, të angazhuar, pse jo, po çfarë bëni ju zonjat e parlamentit në këtë drejtim? Pash për shembull. Kur e thua ju zonjat e parlamentit duket sikur ke një hint sarkazme dhe ironie në këtë mes dhe do ju lutesh ata shmanit sepse gratë e kuvendit në të gjitha raportet dalin shumë më të zonjat se burrat. Ta mbaroj në parlament zonjë. Ta mbaroj pyetjen se nuk e kisha për atë fare. Ju a bëj këtë pyetje sepse kam parë zonjat e parlamentit dhe them zonjat e parlamentit sepse kanë në dorë shumë çka për të ngritur zërin. Shumë tepër se një pjesë e mirë e shoqërisë në këtë moment. Kanë në dorë të propozojnë ndryshime të ligjeve, ashpërsimin e tyre dhe të tjera. Por kam parë drejtorin e policisë shtetit, Ardi Veliu, që tundte telefonin e një videoje të një nëne me 3 fëmijë, të cilët i kishte rritur të vetëm, dhe fëmija e saj ishte dhunuar nga policia. E nxirrte në një video falso, sepse kështu rezultoi ti ishte, dhe asnjë nga deputetet e komisionit nuk reagoi zonja Spiropali. Ishte diskriminimi drejt për drejt një gruaje e një nëne.
Nuk e di kontekstin si është zhvilluar, e di që ishte një dëgjes. Jo, po flas për reagimin e deputeteve, përgjithsisht deputetet tona janë shumë të zëshme për sa i përket këtyre çështjeve dhe ju i keni dëgjuar vazhdimisht, bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Dy deputetet Kuvendit të Shqipërisë, Eglatina Gjermeni, për shembull Klotilda Ferhati, janë marrë me përmirësimin e kodit penal për sa i përket dhunës në familje. Zonja Vasilika Hysi, por edhe Klotilda Spahiu, nën kryetare e komisionit, e të tjera kryetarja e Aleancës Grave, Elona Gjebrea dhe shumë gra të tjera. Po një zyrtar i lartë i shtetit shqiptar dhunon në sy të tyre një grua. Merrin specifikisht me rastin. Në dijenin time ka qenë në mbyllje të komisionit dhe as ka patur kohë për të mundësuar një reagim të qëndësishëm për sa i përket deklaratave të drejtorit përgjithshëm policisë. Ishte një deklarat e gabuar, shumë e nxituar, krejt e panevojshme, arsyetoj unë dhe kanë arsyetuar të gjithë ata që janë pyetur në majorancë për këtë rast, edhe vetë kryeministri. Drejtori i përgjithshëm i policisë, unë e kuptoj që është në stres të madh për sa i përket punës që ka bërë policia e shtetit këto 2 vite, ka qenë në një presion të jashtëzakonshëm, molotov mbi krye, dhunë, armë, gur e të tjerë dhe janë munduar të operojnë pa limit për të përdorur. E kemi parë. Patjetër, pse çfarë do përdori? Ujë të gazuar do u hedhi protestuesve të dunshëm? Zonja Xhogaxhi? Zonja Spiropali, një njeri që vihet në atë pozicion, do ta ketë gjakun e ftohtë dhe turin e qetë, nuk mund të jetë i stresuar dhe të nxjerrë dhe të diskriminojë një grua. Nuk është justifikim, se do na dali dhe ky roja i shkollës dhe thoi isha shumë stresuar. Më dëgjuat në një moment të lutem të justifikoj drejtorin e përgjithshëm policisë? Unë fola mbi kontekstin ku drejtori i përgjithshëm i policisë operon, ku të gjitha plumbat publik, mediatik, politike të tjerë bien mbi një polici shteti e cila ka treguar profesionalizëm, ka treguar që nuk ka vrarë njerin në rrugë, ka shmangur dhunë në të gjitha nivelet. Për sa i përket individit, po ju them, dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë, ishte një deklarat e krejtësisht e panevojshme dhe krejtësisht e gabuar. Po që do duhet të shkojë zonja Spiropali? Dhe ka marrë, besoj, ndëshkimin publik. Moral? Patjetër, edhe moral. Ka marrë patjetër vrejtjet për kace dhe është gjykuar që në këtë fazë veprimtaria e tij në krye të policisë së shtetit është më e vlefshme se sa gabimi që ai ka bërë përpara komisionit. Po jeta e një familje, nëse doni i kërkojmë dhe ndjes. Po jeta e një familje, e një nëne që diskriminohet. Është e rëndësishme. Unë nuk ju kam parë ndonjëherë të reagoni mbi ata 4 baballar që u lanë të vdekur në mes të bulevardit dhe fëmijët e tyre. Po jo, nuk ju kam parë. Jo, ne kemi reaguar aq shumë sa ju kemi kërkuar se nuk gjetët fajtorë dhe nuk i ndëshkuar. Madje gjendët edhe i dënon drejtësia ata, madje gjenit edhe arsyetime sepse këta se ca të tjerë janë vrarë. Po, shumica e autoriteteve që sot flasin me një zë të lartë për policinë, jo nuk e kanë ngritur, madje është munduar të gjejë arsyetime sepse njerëz në turm donin të vriteshin e të tjera, pra donte në atë kohë t'ia hidhte fajin opozitës, po këto të gjitha janë publike. Por ajo kohë ka mbaruar, se me çka krahasojmë? Po kjo është diçka krejt tjetër. Me Danimarkën apo me... Kjo është diçka krejt tjetër. Si është kjo tjetër? Po flasim mbi nivelin e profesionalizmit të policisë së shtetit, i cili është nata me ditën me atë që policia jon ka qenë. A ka nevojë policia jon patjetër për më shumë resurse, për trajnim të vazhdueshëm, për përmirësim? Në rast se drejtori i policisë së shtetit do ishte në kohën kur qeveriste Partia Demokratike dhe do bënte këtë akt, çfarë do bënit ju? Çfarë do bënit ju? Me rastet që kanë bërë drejtuesit e policisë. Jo, po flas konkretisht, çfarë do bënit ju? Do toleronit si një gabim nga stresi? Çfarë do bënit? Konkretisht, jo fjalë, po drejtuesit e policisë, me që e përmendet atë kohë, asaj kohe, kanë refuzuar të arrestojnë vrasësit e 20 janarit. U ka dhënë urdhër ish kryeministri, u ka thënë zotrin të nderuar, nuk do t'i ç'të zgjidhim ato që ka bërë kryeministri Parardhës. Policia e shtetit sot ka ndryshuar fytyrë, ka ndryshuar stil. Nuk ndjek Sandër Leshaj. Më lejoni ta përfundoj, se nuk jemi në debat bashkë. Ju jeni këtu për të më pyetur mua. Po diskutojmë sepse kur prekën
gratë dhe vajzat, ne që jemi gratë dhe vajzat, kemi sa detyrime më tepër, apo jo? Kam reaguar. Po ju them një gjë tjetër, pra në këtë kohë, duke dashur të thoni se çdo bënim ne në opozit, ju në fakt në atë që ne realisht kemi bërë. Kemi pasur drejtora policie të cilët merrnin urdhra me telefon nga kryeministri për të mos arrestuar vrasës të cilët prokuroria i kërkonte të çonte në burg. E kuptoni çfarë niveli policie shteti kemi patur? E kuptoni ku kemi qenë? Dhe kemi patur drejtor të atimesh e drejtor policie që kanë qenë të dënuar me burg, arrest shtëpie dhe kryenin detyrën e tyre. Kryenin detyrën e tyre në detyrën që kishin. Tani ju përgjigja, ju thash që policia e shtetit ka bërë shumë rrugë, ka ndryshuar fytyrën, është profesionale, nuk i përgjigjet urdrave me telefon të Sandër Leshajt ministrit, po i përgjigjet ligjit, a ka nevojë për përmirësime patjetër. Ka nevojë edhe për policë të trajnuar, prandaj Akademia e Policisë që futë rinj, prandaj ndryshimi i ligjeve të policisë, prandaj paketa anti-KÇK, ne sigurisht nuk kemi perfekt. Kjo është shoqëria jonë, kjo është policia jonë, këto janë ligjet tona dhe marrëdhëniet përkatëse mes njeriu, qytetarit edhe shtetit. Por ndëshkimi dur në imperfeksion çon drejt stabilizimit. Po ju them që çdo funksionar në qeverisjen tonë që mund të ketë probleme me drejtësinë, është lënë i vetëm të përballet me drejtësinë. Gjithmonë dhe në çdo kohë, ne nuk bëhemi strep për askënd, drejtësia është drejtësi, qeveria është qeveri, politika është politikë. Nuk kanë lidhje me njëra tjetrën këto dhe të gjithë funksionarët nga më të lartët. Ju kujtoj që janë proceduar të gjithë, nuk kanë patur mbrojtjen e partisë. Ne nuk një ndarje hierarkike. Ne nuk jemi shpellë për të mbrojtur ata që kanë probleme me drejtësinë. Sa po më bët një ndarje hierarkike të institucioneve që në fakt kështu duhet jetë. Politika ka pjesën e saj, Ministria e Brendshme punën e saj, Policia e Shtetit punën e saj, sepse ky është ligji, kjo është kushtetuta. Por Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj del dhe thot nëse unë arri sukses, ky është suksesi i Edi Ramës, nëse unë gaboj, ky është gabimi imi. Në çdo polici do shihni fytyrën time. Tani ka pa kontradikt këtu. Mbi atë që thot ligji dhe atë që deklaron ministri. Nuk ka asfare kontradikt, sepse Ministri i Brendshëm është përgjegjës politik për marrëvajtjen patjetër të policisë së shtetit. Dhe drejtori i përgjithshëm i policisë ka ligjin përpara, ka kushtetutën dhe është ai drejtuesi operacional i policisë. Ministri i Brendshëm, ashtu siç e akuzojnë për çdo incident në protest, përmendet Ministri i Brendshëm, është një turp që vjen nga tradita jonë totalitare, ku mendohet se Ministri i Brendshëm i ka në dorë të gjitha dhe atëherë ato që ndodhin nëpër protesta nuk ka dorë fare Ministri i Brendshëm, i ka direkt drejtori i policisë. Në protesta ata operojnë me ligjin dhe çdo protestues që është i dhunshëm, si në rastet e protestave të opozitës, siç kemi parë rëndom, do përballet me nuk përballet me Sandër Leshajn, përballet me ligjin dhe me policinë e shtetit. Po në këto për teatrin, zonja Spiropali, çfarë dhunë pati? Nga protestuesit flas. Çfarë dhunë pati Alfred Lela që u afrua ti thoshte policit të lutem liroja atë vajzën. Ju duhet të ndani ushtrimin e forcës nga dhuna. Janë dy koncepte të ndryshme. Ligji e parashikon që policia e shtetit të marrë masa në raste të caktuara. Më vjen patjetër keq për Alfred Lelën, edhe Fredin e kemi mik në këtë qytet. Zonja aty që janë ullur në gjunjë, edhe të mbuluara madje edhe në kohë Ramazani, se ishte edhe kjo pjesë e dhimbshme. Kemi patur regjizor një orë cilve është drejtuar automatiku, të paktën këta e kanë denoncuar. Robert Budina ka deklaruar në këtë studio që më kanë drejtuar automatikun. Më falni, ku janë provat e këtyre automatikve që janë drejtuar Robert Budinës? Robert Budina vazhdon i pashqetësuar nga shteti autoritar, protestat e tij në për qytetet e Shqipërisë. Patjetër, pikërisht atë po them, pra, të gjitha të drejtat e tij janë të ushtruara plotësisht, madje ndonjëherë te kalim të kodit të gjuhës, të etikës edhe të gjithçka tjetër që besoj një njeri i artit duhet t'i ketë të parat, duhet të rezervohet. Ju i keni dëgjuar nga tërheqjet zvarr të kryeministrit, te ofendimet e jashtëzakonshme për ministrin e Brendshëm, te ofendimet për gratë, ministre dhe deputete, të gjitha këto dëshmojnë që në fakt për fat keq ajo protest qytetare, nostalgjike mund ta themi, u mor peng nga një grup njerëzish të cilët kanë një agjendë politike dhe vetëm kaq. Po ju me cilat fakte e bëni këtë
këta ludim që ka një agendë politike. Se e kam dëgjuar shumë herë, por me ata artistë nuk kam komunikuar asnjëri nuk ka lidhje politike, nuk ka ndonjë dashuri për politikën. A mund të jenë aspirant për politikë? Një njeri që... Ti thuash në Eritan Liçaj që ka ndonjë dëshirë për qenë politikan? Nuk më vjen fare me emra, po një fakt për shembull, që në fakt është aty, është në sytë e publikut dhe fatkeqësisht e ka bërë edhe qesharake këtë protestën e post-teatrit, është fakti që ata kërkojnë shkrirje të parlamentit, reagime të presidentit e të tjera gjëra. Këtë mund ta kërkojë çdo qytetar. Apo jo, është drejtë çdo qytetari ta kërkojë. Patjetër, le ti mbledhin firmat, le të shkojnë të krijojnë parti politike, do ishte më e ndershme se sa të bëhen leva të vogla dhe të parëndësishme të aktorëve të ndryshëm politik që u ka dalë boja. Gjithkush mendimin e vet, megjithatë do ishte udhës që çdo protestues në këtë vend fillon të respektojë. Për çfarë do lloj arsye? Kjo është demokracia. Respekt maksimal, Besoj pat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës se si edhe sherifi policisë hoqi kapelën dhe ul në gjunjë. Duhet ta njihni pak më thellë kontekstin e racizmit në Amerikë për ta kuptuar që është një histori krejt tjetër, por patjetër respekt dhe heqje kapele për çdo protestues që ka diçka për të thënë, që është paqësor, që ushtron drejtën e tij, që kërkon të drejtat e tij, patjetër, dhe pastaj patjetër ligji për të gjithë ata që lëshojnë bojë, molotove, çështje të tjera në kurrizë të policëve dhe të institucioneve të vendit. Zëri Spiropali, faleminderit që ishte në studio. Faleminderit për bisedën. Trajtuam disa nga çështjet, në fakt ka shumë të tjera. Ishte një hard talk në fakt. Po, ka shumë të tjera që në herët e në rastet e tjera besoj do t'i diskutojmë në studio. Realitetin në Shqipëri prodhon shumë ngjarje, shumë histori dhe çështje për t'u diskutuar. Po të shpresojmë për më të mirë. I prodhon realiteti dhe më pas fatkeqësisht ka raste kur i deformon edhe lentja e reagimit publik. Faleminderit. Isha me zonjën Elisa Spiropali, Ministre e Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin. Në rast se do të bëja një përmbledhje të ditës së sotme, ende deri në momentet që flasim nuk kemi një përgjigje nga kreu i opozitës Lulzim Basha sa i takon reformës zgjedhore. Ka patur takim të ambasadorës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës me presidentin e Republikës Ilir Meta, më pas një konferencë për shtyp të kreut të shtetit i cili ka bërë thirrje për një reformë zgjedhore me dakordsi të palëve. Të kryet sa më shpejt, tha zoti Meta, sepse 8 qershori mbetet një datë e rëndësishme për integrimin. Është koha të ndahemi sot së bashku, do të takohemi sërish nesër. Mirupafshim.